Binjakët. Të dashur binjakë, sot horoskopi juaj do t'i referohet një konkluzioni që unë e kam arritur duke takuar e duke folur me shumë njerëz. Edhe pse do të duket pak i hidhur, në ditët në vazhdim konkluzioni im do të jetë esencial për suksesin tënd. Unë kam kuptuar se njerëzit mund të harrojnë shumë shpejt çfarë i ke thënë apo çfarë i ke bërë, por nuk harrojnë kurrë se si i keni bërë të ndihen. Ky konkluzioni imi, a është tepër i çmuar për ju o binjakë? Në qoftë se shpresoni të arrini atë që aq shumë dëshironi, duhet patjetër të arrini të shprehni sa më mirë atë që vërtet ndjeni. Në qoftë se doni që vërtet të ndiheni mirë, duhet patjetër të nxirrni në pah aftësinë tuaj për të gjykuar karakterin e atyre që doni dhe në qoftë se doni që të keni gjithnjë dashurinë që meritoni, mos i bëni të tjerët të ndjehen keq. Përpiquni t'i bëni të tjerët të ndjehen mirë kur janë me ty.